I konsideruar si shqiptari i pushkatuesar, Bërbako u zhvë në prangat e policisë greke ditën e djeshme. Kanë gjë forca speciale të policisë vendase të cilat kanë zbuluar vendolljen e personit, që slumoi me armë rreth 100 persona në një lokal nate në Pire, në afërsi të portit. Prej 5 ditësh gjithë organet lig zbatuese të Athinës janë vënë në kërkim të shqiptarit që tronditi mbar vendin, ndërsa ditën e djeshme zbulimi ka ardhur në bazë të informacioneve të dhëna nga qytetarët, pasi kanë shquar fytyrën e personit më të kërkuar në Greqi. E kam ka rrethuar pallatin e të cilën ishte vendosur që mëngjesin e ditës së sulmit Bako dhe është bërë mundur të sillet në pranga. Ai tashmë akuzohet jo vetëm për sulmin në Pire, por edhe për një sër sulmesh të tjera në një prej të cilëve është shënuar në qendër të Athinës, ku një shtetas grek ka humbur jetën. Gjithashtu shqiptari akuzohet edhe për dy sulme të tjera të ngjashme, të kryera më parë në të cilat nuk janë shënuar viktima, por ka patur të plagosur. Që prej së shtunës në mëngjes Arber Bako, 31 vjeçari shqiptar, i cili njihet me një identitet tjetër Arben Glodiani, ka qenë personi më i kërkuar në të gjithë Greqinë. Duke hetuar ngjarjen e Pireut, ekspertët kanë shquar ngjashmëri aktesh me sulmin me armë në lokalin e shqiptarit në qendër të Athinës dhe kanë fiksuar faktin se në dy ngjarjet janë përdorur armë të ndryshme. Ky fakt ka bërë që policia të druhet jo vetëm armatosës së shqiptarit, por madje edhe faktit që ai mund të kishte edhe persona të tjerë me vete. Hetimet në lidhje me sulmin ndaj lokalit të shqiptarit ku mbi jetën shtetasi grek, kanë nxjerrë në pas se autori i sulmit me Kalashnikov ka qenë i shoqëruar me një tjetër person, ose të paktën dëshmit nga vendi i ngjarjes kanë parë se në drejtimin e mjetit nga ku është qelluar ka qenë një person tjetër dhe jo autori i sulmit. Njëkohësisht prokuroria greke ka nisur hetimet për një sër grabitje të dhunshme në Athinë, ku është përdorur thuajse i njëjti mekanizëm dhe se në këto akte ka qenë mbetur pa autor deri më tani, agresori nuk ka qenë i vetëm. Kështu hetimi vendas tashmë përveç punës për të zbuluar sulmet që mbajnë autorsinë shqiptarit me dy identitete, mësohet se ka nisur një punë intensive për të sjellë në pranga bashkëpunëtorët e shqiptarit. Hetimet janë fokusuar edhe në dyshime të forta se shqiptari i pushkatues mund të jetë pjesëtar i ndonjë organizate kriminale në vend, duke u bazuar në dëshmitë që janë mbledhur në të paktën 4 vend ngjarje ku një person i armatosur gjuan mbi turm. Hetimi grek ka arritur në përfundimin se personi ka prirje terroriste. Ky fakt përforcohet edhe nga shprehjet konkrete njësoj në të katër ngjarjet, pasi autori kërkon jo vetëm të derë gjak, por ju drejtohet shënjestrave të veta me shprehjen se sonte do të vdisni. Referuar të dhënave të hetimit mësoi se shqiptari në të katër rastet ku ka gjuajtur me breshëri Kalashnikovi ka një veçanti. Ai më parë hyn në atë ambient që ka vënë në shënjestër, konfliktohet me një person e më pas largohet për pak minuta, derisa kthehet dhe gjuan. Edhe në rastin e sulmit ndaj lokalit të shqiptarit dyshohet se ka qenë më parë në lokal ku është konfliktuar me një klient, më pas është larguar dhe është kthyer rreth një orë me vonesë, duke shkreur gjithë karikaturin e armës mbi lokalin. Po të njëjtën skem ka përdorur edhe në Pire, ku ka hyrë në lokal, është konfliktuar me dy shtetas të huaj dhe më pas ka dalë për të kthyer me Kalashnikov në dorë. Tashmë mbi shqiptarin rëndoi një sër akuzash.